Kan kaluar disa ditë që nga problematika ngritur mbi mungesën e ndriçimit në UNAZ-ën perëndimore të qytetit, situata vazhdon të jetë e njëjtë, edhe me sa duket, shërbimi publik nuk ka arritur në kohë të ndërgjegjësohet për këtë situatë pafalshme blackouti që karakterizon disa nga largjet e njohura të qytetit. Sigurisht që nuk është një problem i ri për UNAZ-ën perëndimore të Shkodrës, e cila aktualisht ngjan një zonë të braktisur dhe një segmenti ku janë shpenzuar miliona lek deri në përfundimin e saj. Gjetë inspektimi mbrëmjen e së shtunës me kamerën tonë, konstatuam se ndriçimi rikthyer pjesërisht vetëm në zonën e njohur si Kiras pranë kolegjit turk. Gjendja bëhej më shqetësuese në afërsi të Dudasit dhe Ndocaj, pasi ndriçimi nuk është sjell akoma. Aktualisht në këtë segment vështirësohet dukshëm dhe qarkullimi, ndërsa makthi i drejtuesve të mjeteve janë bume të cilat bëheshin të padukshme si shkak i errësirës. Sipas informacioneve të disa banorëve, nga ajo çfarë kanë arritur të konstatojnë, është se sistemi i ndriçimit gjithmonë pas një blackouti disa javor zëvendësohet me disa llampa të zakonshme që karakterizohen nga një dritë specifike shumë e vogël dhe me orë pune nga më të ultat, si të tilla, ato digjen më shpesh për shkak të cilësisë së dobët të tyre dhe problemeve që shfaqin nga luhatja e tensionit. Në momentin e kontakteve që patëm me përfaqësues të bashkisë, konkretisht të shërbimit publik, nënvizonin si arsye defektin e çelësave të takim-stakimit në bazë të zonave, por dhe vjedhjen e kabllove nga personat pa përgjegjshëm.